Kandidatja për kryetare komune nga radhët e Bashkimit Demokratik për integrim të Utarifi sot ka pasur një vizit në tregun e Grave, ku është takuar me shitësit në këtë treg. Ajo gjatë takimit tha se do të përkushtohej që në tregun e Grave të ketë një mirëmbajtje në aspektin e pastërtisë dhe të rendit në këtë treg. Është vizita në atë që quhet tregu i Grave, që në Tetov ndodh një herë në javë, domethënë të enjtën. Dhe që kryesisht si pas kësaj që shohë mbahet dhe punohet nga ana e Grave, që krijojnë në këtë mënyrë edhe të adhura, qofshin edhe të vogla për familjet e tyre. Ne si komunë gjithsesi, që ato që kemi thënë edhe më herë, do përpiqemi që të japim kontributin ton maksimal, që të ketë pastërti, të ketë higjienë, të ketë rregull, dhe që çështjet, domethënë, të ndihmojmë në mundësinë dhe përparimin, domethënë, të njerëzve që punojnë në këtë drejtim. Gratë duhet mbështeten, gratë duhet përkrahen. Te Utarifi në orët e pasdites ka vizituar disa librari të Tetovës. Në orët e mbrëmjes ajo po ashtu realizon takime dhe me aktivistët e lagjës Tetovarja dhe Reqicës së Madhe.